ma ka zënë vëndin. Ulu, ulu. E shikoni mit. A e shikoni. Murit goca, më bë goxha burr. Po ti qënë kërë ahat që rinë këtu. Ha, pra, po pra ne, te ta provoj e si rinë Kejvina këtu. Si dukat. Mirë, shumë mirë. Për nëse të del barku. E mirë, që sa të mbërë këtë të pisat. Këtu, këtu, që ka shumë mirë, du. Shtrijem një kështu, si shumë shtrive erën e parë, kur rrë takum. Jo. Oke, ma e pak bë dyshin të lutem, se tua ti bëj këzuar njerëzve. Këzuar njerëz me bë dy dhe bira peja. Ua, më taka hapi. Ua, ua. Sa gentleman. Shisha gentleman i ja. Se më thonë pasaj, maje. Falënderit. Doj që në i qofën e që... Gëzuar! Gëzuar njerëz, gëzuar! Këti, do që të hapi unë. Jo, e hapi vetë. E hapi dhe e pi vetë. Do të afillojmë vitin barë. Ja, bëjmë qefin gjitha tyre që nga ka një natë. Atyre që me zi presin ndjerin mlefin e jetës tyre me faqen time të Facebookut ose të Instagramit. Atyre që kanë marë për sipër të ndreqin botën pra këtë bot makabër dhe të pa drejtë. Me pak fjalë do lexojmë komentet e atyre që na shajnë në rrjetet sociale tona. Do e fillojmë nga ti, Ermal. Do lexojmë, shiko. Me që ti je më kështu. Okej. Okay. On top. Ma lexoj çik këto komentin. Ha. Exact. Emër mbi emër. Ky pari që më bëri përshtypje. Shpresa Hajdaraj. Jo, mi jo, mos e lexoj shpresën se shpresa ishte, çse si kam mbi emrin. Lexoj këtë. Hajdari. Lexoj këtë. Filloj nga kjo Irma Kruja. Irma Makrujti. Qa po më vla? E, nga ka kap mirë fitiri. Oke, vazhdo Irma Kruja. Vina, do fështë? Irma Kruja, qa thot? Irma nga fush kruja. Okej, okej, seriosisht. Irma kruja thot, po që ke voni qik bark tjerë malo? Po ti shiko barkun tatmi. Se t'ka vajt ripi, ajo vrima ripit aty ku s'njitet më, s'futet më. Ndërsa Selima Jeta thot, tamam ftyrë servile. Si. Po që ta dishti, kjo ftyrë servile është e zgjedhur nga kanali më i madhë në Shqipëri. Napër. Prit, prit, se ka. Ka koma, për sënë. Ndërsa Alma Neziri, po? Do t'je gomar. Unë gomar? O, i, o, po shtu mi Alma, o, o, i, unë gomar. Ndërsa Edison Blinishti, super dobe të plak, pa pik shie e humori. Më mirë për ty, Edison. Nuk e fare konkurencë, la. Mund të bësh një emision humori pa problem fare. Që shi jam bitartë, Toni 36-10, se të ndodhë u b***. Gjithashtu dhe ju, inderuar, jeni përfaqësues i denjë i organeve të cilat keni përmendur më lartë. Dhe le të lexojmë komentet negative për Kejvinën. Ua. Ela Tusha thotë, një, je perlë, mjafton të mos qeshësh. Faleminderit e dashur, dhe ti perlje, mjafton që mos shkruash. Frit, se ka... Ka, ka, ka. Mr. Bekim thotë, i plasi silikoni. Plasi. Alexander Boxing thot, kur thua edhe ti jam e gjitha natyral pa ndërhyrje, mo... E po, kur thua edhe ti që e boxer, do me thënë. Lorena Lori 25 thot, mirë që nuk di me lidh dy fjalë, po kur bosi e bukur o zot, qa tu desh me i këtë Ermali më i gjo e shpëlar, ishe mirë ashtu, as fam nuk merdot jo për gjë, po duhet mësosh flasësh jo të për dridhe si e drogume, s'ke as i lidhe me humorin, për zë, pëz. Sot, mu prish humorit. Lorena, të përshëndes dhe të premtoj që do heq dorë nga droga, do mësoj të flasë, do mësoj që mos të përdridhëm, vetëm që ti mos të mërzitësh, gëzuar. Gëzuar, keshë motra, gëzuar.
Si kishte kjo? E kisha. Dhe se të bën fantë, kështë e kotë Lorenën. Defne Pikmilo, thot, ti e gjithë celulit në e shpife. E po, gjithë një i normal ka celulit, përveç kësaj zonjushës që në basë është për ndëresha bukurisë. E bukurisë! E kam shumë zili, Ermal. Si fillon dita me këto mesaje kaq pozitive.